Një lidhje me Skype, kameramanin Sylejman Kllokoqi, kameramani Associated Press, I cili dje gjatë ditës ka shkuar pikërisht në vendin ku ka ndodhur aksidenti. I nderuar, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që jeni me ne sot. Më duket. Na tregoni pak dje kur gjatë ditës keni shkuar pikërisht në vendin ku ka ndodhur edhe aksidenti. Në çfarë ore keni qenë atje dhe si e keni parë ju pikërisht nga vendi ku ka ndodhur? Shkoj dje ka ora 11, ku mritë të vendi dhe aty ishte diku 1 kilometër nga autobuzi, në analin policia dhe e filmun nga një larkësi. Qka është parë? Është parë forenzika, aty mantilat e barë, si që ndëgjoha nga që kanë ardhë nga Macedonia Veriu dhe nga Bullgaria. Aty ishën disa gjdo një, dy orë, ndoj vetur e ndimës së shpejt kalente, dhe ishën disa zjarëfiks. Një thonë përtejtë, autobuzi u pasi është i shkromun gjësejt i ndezën është, dhe deri në diku në Ramje, aty kena qëdru. Sot në gjësë momentalisht jënë të spitali, ku pritëm një konferencë për shtypë nga mjekët për gjendin e të pacientëve që jënë mrena, dhe ndoshta edhe ndoj familjarë mundit me ardhë apo jo. Kjo është autobuzit, them në fillim, është ljarguen nga vendi ku ka qenë deri në Ramë. Një edhe lajmi, një lajmë më nxesë këto në Bullgari, si mbas medjave bulgare, flitet shumë që ka pas derivate në autobus dhe ka pas shumë fishek zjarë. Pra ndë ka arda jo, si mbas medjave bulgare. Por si dhe të shofë, nështë ato do të me prisë zyrtarisht se qka dhe të policia. A tjetër. Kur ju shkuat atje, nuk e di në qëfar gjendje ishte autobusi, ishte shkrumuar totalisht, apo jo? Shiko, a ishte shkrumuar totalisht, është mjerë, është tragedi e papar, se 26 trupa, mrena, të ndizën, është një katastrofë që asim imaginata nuk mënit me pasë. Keni pas rastin të takoni familjarët e viktimave apo dhe familjarët atyre që kam bjetuar me qenë se gjendën i afër spitalit? Jo, momentalisht jam të jashtë spitalit dhe jena duke i pritë mos rastisht të gjendë i kështë për i familjarëve. E, këpëta, mirë, ju jeni atje normalisht edhe bashkëpunimi edhe me mediat e Bullgarisë është, apo jo? E kanë buluar të rësisht, po kanë dhënë edhe ekspertizat e parë, apo jo? Si shtatë edhe ju, si pas medjave, ka patur lëndë eksplozive dhe po ashtu edhe fishek zjarë. Qëfar dihet tjetër në qovë se mund nga të regosh? Jo, është në qovë se flitet për 30.000 fishek zjarë, në qovë se flitet për 1 tonë naftë, vërtet kjo është një tragedi katastrofë. E kuptëm. Edhe për ju normalisht, si kameraman, kuptohet që ndisht një punën tuaj, por a ka qene vështirë ato momentet e para kur arritet atje dhe kur e pat gjithë këtë tragedi nga afer? Katastrofë, ajo është dëshka si vërtet nuk mundet në përshkruve. Vdekja e natyres, vdekja nga plumi, jënë disi, por vdekja të ndezën autobus, ajo vërtet është një tragedi tëmë shumë e madhe. Zdi që ka pëndodhë me neve shqytarë, për disa mujë, 3 tragedi, ndodhe autobusin e Zagreb, ndodhe spitalin e Tetov, tash ndodhe kjo, zdi që ka të temë. Definitivisht janë disa fatkeci që kanë përqel popullin tonë, si dëmës gjatë këtyre muajve të fundit. Gjithësësi, zoti Kllokoqi, një edhim që e keni kohë në rezervuar, përshka se jeni duke e pritur një konferencë shtypi që do mbaqë, kështu që më njëherë për ju lirojmë dhe për ju falenderojmë për gjitha këto informacionë që nasodhët nga tja. Shumë falenderit. Falenderit shumë. Mund të mbarë, mund të mbarë, falenderit. Mirë. Dhe të kemi po ashtu edhe pamjet edhe deklaratën që ka dhënë 2 nga të mbijetuarit, të cilë gjende në një spital në Sofje. Kemi një deklarat të marrë, 2 deklarata në fakt nga të marra nga televizionin Maqedoni, televizion në Elsat, gazetari Hadiqa Ili ka qenë atje, por ne do t'i ndjekim deklaratën e tyre dhe të cilët na shpjegojnë se si ka rridhur e gjithë ngjarja. Po,